Ati I pëlqejnë burrat, banori I fermës vip tronditet nga letra e gruas, ja çfarë I thot ajo troç. Një histori tronditëse dramatike është treguar këtë herë në spektaklin e fermës vip, teksa gjatë javës Ylli ka treguar se ai jashtë ka qenë I martuar, por tashmë ka nisur procesin e divorcit. Deklarat kjo që nuk I ka pëlqyer as pak gruas së tij, e cila I ka dhënë një version të saj të ngjarjes. Ajo mante një letre në redaksinë e ferma vip, sqaroi se Ylli ka bashkëtuar me të vetëm 2 javë dhe se janë martuar vetëm në gjendje civile, nuk ka pasur dasëm midis tyre. Nga ana tjetër, letërshkruesja pretendon se arsyeja pse Ylli ka kërkuar divorc është se atij I pëlqejnë burrat dhe këtë e ka vërtetuar në disa raste, teksa për sa I përket këtyre akuzave, Ylli ka cilësua shumë të ulta. Ai rrëfeu një tjetër version të historisë, ku sipas tij shkaku I vërtetë I ndarjes janë prindrit e nusës. Ai tregoi se ata donin të kishin Yllin në urdhrat e tyre si dhe ndurrat e tjerë, por kjo gjë nuk mund të lejojë nga ana e tij, teksa shtoi se gjatë gjithë kohës që qëndronte në familjen e tyre, është ofenduar nga familja, teksa mesazhi I nusës që tronditi rrjetet sociale ishte: kam qenë në një lidhje me këtë person për 8 vite, periudhë gjatë që ndërtohej mbi dashurinë dhe plane. Në 2022 vendosëm të fijonim, në vitin 2023 u martuam. Gjatë gjithë kësaj kohe jetonte në Kosovë, unë në Gjermani. Në 2024 na erdhi në Gjermani për 2 javë. Këtë mundësi e dha babi im. Gjatë kësaj kohe fillova të kem dyshime se ai ishte më interesuar në burra se në gra. Kam prova. Fatkeqësisht, pas një konflikti mes nesh, ai u largua pa pritur. Unë kam bërë përpjekje të vazhdueshme për të komunikuar, por ai na ka bllokuar. Aktualisht jemi ende të martuar, nuk ka një proces në zhvillim. Prindrit tanë janë takuar dhe kanë biseduar duke u dakordsuar që të diskutohej vetëm kur të jemi në Kosovë. Kjo situatë më ka lënduar thellë, ai po përdor historinë tonë për të përfituar nga kjo histori, I kërkon të ndalë me një herë. Teksa më poshtë kemi edhe deklarantën e Yllit, I cili thonë ndër të tjera: ajo ka lënë familjen e saj të ishim kundra meje. Unë në Kosovë jam marrë vesh që nuk dua s'dasëm asgjë tjetër. Ne kemi bërë fejesën sa kemi qenë në Kosovë, vendosa të shkoj në Gjermani të bëjmë një dasëm të vogël. I kam thënë po vi atje të punoj e të bëjmë vello e fustane, sakrifikova të lej punën e të vazhdoj, divorci jo në shkak I familjes vet. Unë në një moment flas me të, ajo ka një djalë motër që unë e kam dash shumë dhe në një moment I them budall, dhe më thot me një fjalë që thuaj edhe një herë dhe nëna saj I tha gjuaj me gotë dhe ajo me gjuajti, e unë u çova dhe I kam gjuajtur me shpullë. Familja saj nuk më lejoi të jetoja me atë bashk. Baba I saj më gjeti një banesë dhe ajo qau shumë se më tha nuk duaj që ti të dilje në banesë. Familjes së vet I kam thënë unë që kur të jem me atë duhet të mos ndërhyjë njeri, duhet të pajtohem kur duam ne. Unë I kam dhënë fund për shkak të familjes së saj. Ata kanë përdorur fjalë denigruese dhe ofenduese, tha ndër të tjera Ylli për të vërtetën e tij.